E si mund ta mbyll një Aron Festash pa muzikë? Është ndërkëngëtarët më të kërkuar sidomos në Dars. Madhune ka më thënë vajza, do ta them publikisht, do ja them edhe këtij që kam në studio, do jetë këngëtari normalisht në Dars ndime pa diskutim. E vi kërish sot në studion e Aron Festash si një ftuar i veçantë i fundit, ëmbëlsira për në fund, është këngëtari një Roland Çuk. Mirë se erdhe. Faleminderit për ftesën. Mirë se gjeta. Urime për emisionin e bukur. Roland, Diamira mund të dëshmoj që ne kam thënë këtë, ju se të kam në studio, e? Po, është e vërtet, ajo me zi që shpret të martohet dhe të marti për këngëtar. Kam gëzuar në shumë darës, ma. Ajo, pimi kafe, pimi kafe. Ok, ta bëjmë një gëzuar si fillim? Absolutisht që po, është në atë festa. Mirë se gjeta, gëzuar. Gëzuar. Mirë se erdhe. Gëzuar. E ndëruar të kemi. E si ishte kë vit për ty, Roland? Viti dhe po, shumë me thamë për vitin. Katastrofë. Shumë i keqë, kuptohat situata. Sa që qarë nuk është pa në herë. Normal, edhe unë e kam nisi si shdo kush, faktikisht, si do mos me dasmet. Po jo vetëm në bërë dasmet, pa si ndollë që, këtë jo, njerëzit si kur binë moralisht edhe më thasë, ashtë ka shumë faktor, dhe thot në ka ba shumë keqë. Në fakt, sidomos nga ana juaj, sepse po ta shikosh, po t'i vini telefoni gjatë sezonit veror, jam sigur që nuk duja hap asë njerë për vashëtyre për notimeve që i kam me data fixa, po jo, Roland? Edhe jam shumë kurioze të disë ndryshimi drastik në një verë te për të mbushu nga ana juaj, sepse gjithmonë dim që sezoni, në një kohë tjetër krizisht ndryshe, e ishte e vështirë të përshtatej? Po normalisht se e vështirë është, po kam pas telefonata, por kam pas telefonata për dështimin e dasmëve. Dhe thot njerëzit që i kanë prodotu dasmët, me mërshin telefonat dhe lëndi o do të ashtujim, ose për momentin po e dështoj, sepse... Këtë dion. Po, besoj, në një këndë vështrim, ka që një bukur, po të them, arsye sepse mos ka poj këtë dy fëmi, apo jo, pak më përpara sa se i kanë gjak këtë babit. Nuk e di sa dakor do jetë bashkëshortja Rolandit me këtë ndjes, por këtë e tha i unë. A është shumë e knaqëm, për kërkisht. Që i kanë gjarë babit? I kanë gjarë babit për muzikën. A, për muzikën? Pa, nga panja. Kanë vish muzikor që tani? Të dyja, biles vajza madhe mërë pjesë vazhdimisht edhe në festivalet për fëmijë. Pas ki pasën fakt? Kamara të reqmime. Shumë gjithë kjo bukur. Pas ki pasën karrierë në babit. Në jesë me mund të shvizera si... Absolutisht që po. I puth babi shumë. Edhe një urim suksese vajzave të Rolandit edhe uroj që për të njëtën karrierë, ka shtë bukur si shka ndjekur babi juaj, të kini edhe ju edhe më të sukseshme. Familia këtu duhet të dilja. Pjesa më e madhe e aspektit pozitiv në këtë situatë të vërbull për e quaj unë, ka qënë fati që këni pasur ko të qëndroni më shumë më familje. Në si dhe mos, gjithmonë thonë një shprej që vajzat janë të babit. Faktikisht, ajo, nuk diskuto që vajzat e babit. Edhe djenë, por vajzat për babin, nuk e thamë, unë e kam thamë shumë para me jetë, po faktikisht qëndrimi në shpi me familje. Unë kam qëndru në shpi me familje, po në fakt edhe shumë jo. Partën me nusën jo, pasi nusa punon në frangjera dhe punon me turne, jashtë dashtë vazhdimisht tjeta angazhujme, do thëtë me punën. Ndërko që vajzat, sa do këdo, rrinë me babën, ku babi ka dhe angazhime tjera, po shqyqyur kam edhe babën e nanën, dhe jo se kam banë e jetë, pa më shqyë situasë që i randohë, dhe më thonë, nuk ashtë se jemi mlel edhe ashtë, edhe ashtë fatë. Në fatë jemi një pas ka qënë e kundur, ta se profesioni inderuar që bënë zonja juaj, pas ka qënë informirë, që do të thotë që ka qënë në një mision i jarëzahunë, shumë, tepër e lëshme. Sa që i mënë shpesherë më qëllote kur vitë në shpi, më të regote në lëdoj skenash, lëdoj situatash, që ishin fështira për mu, që i një edhe bashkëshortja për punën e palodhshme që ka bërë gjatë gjithë këtyre kohëve. E ndërkohë, Roland, u bën vit e vit që këndoni. Jo se kemi ndoshtë në shumë diferent, po unë që e vokull të mbaj mënd të këndosh. Këndë pa fund, sidomos nuk mungon asë njerë në rasë e familjarë ashtu si që theksova dhe në fidhim të kësaj bisede. Ndoshtë është vështirë nga ana një artisti ta përmbledhë në një fjalë, por... Po të e ullër, ose dhe mos gjatë kohës të karantinës besoj të mëndosh gjatë, si e përshkruan gjithë këtë profesionin të në gjithë të eksperiencë, e ullën të njerë të mëndosh të thellë? Si e përshkruaj. Faktikisht, një gjatë, në gjithë njerë ju t'i ndohë që vetë ju, mendja shkon në njërat nga matë në ryshme, njerë ju mendon gjithë shka, por t'jemi sinqertë,
Unë jam edhe pak mos besus i kësaj situatë, të jemi sinqerë. Kam në ndohë dhe i gjanash, normal si çdo njeri, por të qenë se unë jam edhe pak mos besus, dhe thët, me politika, ku di unë, ose më fali, kërkojnë ndjesë se ndoshta në një media nuk është nevojshme që të përmet, por sikur nuk kam rëzit, nuk diskutohet, por nuk ja kam një shumë veshësim unë personalisht, pasi unë kam dalë. Kam me shoqni, jam visi frik absolutisht. Edhe vazhdojmë mos kem frik. Se ku di unë, nuk... Tu i mos e besu, nuk kam as frik. Interesante shumë kjo pjesë, sepse nuk është rasti parë që e dëgjoj këto. Por jam shumë kuriozë se ti diçka, sepse relativisht unë kam pasur të kundër, dhe kjo të ka të bëjnë me karakterit të ndryshme të çdo personi. Që më ndojnë atë moment, kërë gjithë bota ndoshtë anon të ndërkot ishe në pjesë të krau tjetë, se ka shumë persona që janë edhe i si juve. Qëfar të motivon të që të dilje, të bëje një jetë normale, mos të ndryshoj asgjë? Unë besoj këtu, çdo njeri ka mënyrën e vetë edhe përbërimin informacioni, se ku e marrë, si e marrë dhe si e përjeton ose si... Unë të jemi sinqertë këtë periudhë nuk kam parë lajme për thrusejq, sepse s'kisha që me pa. Edhe, ku dion, ma formimin të emë sikur nuk më mbinë, si e njëjta histori, e njëjta gjatë, dhe të thotë, shifësha diçka sikur nuk shkën diçka, dhe kisha prirje që të thedhohëm pak ndoshta të informacioni që doshëm për këtë situatë, dhe kam parë zakonisht, kam kliku ma shumë të portalet italiane, italisht francez, sepse janë adhoni brezit generatës të italisht francez, edhe aty kam marrë ndoshta më atë informacionin jo standard, ndoshta edhe unë flasë për vedi, se më ka njërë zënoshta që dikush më në thejnë të kundër, por më ka interesu me pa një pjesë tjetër, dhe faktikisht aty unë jam binë për vedi, do thot vrate të njëri u varë si sa... Nuk është gjë e gabuar, kemi nduar pozitivisht, tjeta ka vazhduar, familje është dëgjëndoj, ku unë nuk e që e gabim, për kundër asri, ndërkosh. Pavarësi se ndoshta pak nga shumë e di përgjigjen, por ndoshta mund tjetë dhe dishka ti. Gjatë gjithë kësaj kohë, qëfar të ka munguar më shumë që nuk i arritur do të të bësh? Ka nga besoj. Muzika, pa diskutim. Rastet familjare, faktikisht vitet tjera, jo vetëm sezojnë e verës, po kam pas rastet edhe gjatë sezojnë dimit e dvjeshtes, edhe jo vetëm kjo, i ndohë zdo shoqëri, edhe man patën flasë për shoqëri, që jemi mjallë shpesh, kemi ba organizime, këtu nuk janë vetëm kushtet financiare, po nuk e di, është demoralizohet çdo, e ke parasysh edhe, nështë a kem ka mungoj i di. Por jam kuriozit i di shka, brënda familjës suaj, kanë pasur ndë një kërkes të veçanë, duke qënë se të kanë pasur më shumë pranë vetës, për shumë, pa them trosh, nuk u pëdi pëse po i bjanë, ke bërë ndë një punë, ose po bëmë për festa ndë një gjë, apo, duke qënë se ta shëkë ka kundur, ta gruja në punë. Jo, unë faktikisht jam i angazhum në studijë, se kam studijën teme. Absolutisht, po, ma dje janë shumë këngëtarë që drejtohen, po të ndërhi sepse e meriton të përmëndet më gjatë, edhe për këtë duhet të përgëzoj sepse falë punë në suaj ju në knash, një pande janë këngë që pikërish dalin nga studijë e Rulandit. Po, aty jam angazhum atë e, e kam pas si burim financiar të mirë, një rogë të mirë, gogja konsiderushme, sa me jetu. Po duke qënë se, më falë djela, duke qënë se jemi në ambient festash, duhet të dija Roland, si festoni ju festat në familjen tuaj? Të kërkojnë për shumë të këndosh dhe një këngë? Jo, familje jo. Familje, kënojmë ka rrasë që zakonisht të festat fetare, sëmse të që në lajë krishterë kemi shumë festar, që qërë. Nuk kanë fundë. Kemi shumë festar. Por janë shumë të bukura. Zakonisht i festojnë të bama. Shkoj bashkë me fëmijët, bama ty të bama. Ka herë kënojmë, ka herë nuk kënojmë, por... Por Rolandi kënojmë gjatë gjithë vitit, duan të alën një natë pushim. Po të thurse, sepse nështë edhe linja jenë dhe profili, pozicioni jenë dhe... Menja jeme gjithmonë atë synën, dhe muzika, gjithë që ka lidhët me muzikën, bilesë mu edhe shpesh herkurri me shokë, në ishëm, dhe thëtë, krejtë mua beti jemë vetëm të muzika, synën edhe, sa që këtë nga jamë, po vetë për muzikën, dhe detyrimisht e... E pikër ishtë pjesa muzikës të vajzat, ishte rastësinë të vërtet, apo ishte dhe pak shtysa jote? Jo, e shive, që gjdo individi jërë do të kjetë vesh lindën muzikorë, dhe faktikisht të dy jam gan vajza madhe, ka një vesh absolut. Absolut, edhe unë e kam dalu, normal, sepse përbej sa kam pas vesh muzikor të mirë edhe unë, përmashti se nuk kam arrit ato që atë duhet arrit, edhe për këtë jam doshtat pëndu, sepse është dasht me kap majër, po edhe patë në këshë më kanë thane dhe shokë. Nësa, vajza e dalu, vaj që kishte vesh muzikor.
goxat njerë dhe më qyshën 5 vjeqe mas u gabosha, e kam praci të qenë kulturore e fmire, të kujtim Balia, edhe ato më njifshin mu, normal, edhe me qenë se më njifshin mu, kishin, kishin shpresë se fmire ishte tepër i vogël, faktikisht. Edhe aty e praci të përrejt para dhe e pra mund direkt, dhe nga, nga e o ditë nuk jam ja nda, ma, dhe thot, jo, unë po fmire, dhe të thot nga aktivite, nga aktivizimi i fmire në të. Atëherë, duke qënë sepse në surprizove, radhën tjetër duhet të kemi edhe vajzën në studio, apo jo, ku ka më bukur të mbetet një kujtim ka që bukur pse jo nga studioa jo. Ndërko, në fakt, një tip ka që strik, ka që korekt në pun, ka që i përsosur, më kanë thënë se jetë shumë korekt, jemi strik me orare, me data, me gjyra, me... Dhe me thënë, je perfekt në çdo aspekt. Jo, edhe kishim shumë kanë thënë, pastaj sa real do ta shohim te loja, mos fol për aku. Përse për këtë punës, ndoshta punës e kisha kontekstin e punës. Te pjesa te do të thotë faktori i dasmave fejesave këtu, mundon të jem korrekt. Pikërisht, ai është shumë korrekt me orare studios. Jo, jo, me orare të atyre që t'interesohen, se ishte vista djatë nga lek. Mundon. Ishte shumë e vështirë e në nduam së bashku edhe me vajzat dhe të kryon sepse gjithë ftuarit që kanë qënë pikërisht në Aron Festash që nga data e parë ku kemi startuar 21 dhe sonte që jemi në datë në 31 i mënduar lëra të leta dhe për ty mënduam diçka pavarësi se besoj që është Rolandi që në do në vendosë në loj. Është se vërtejt, Roland, ti do të na vizatosh diçka të thjesht dhe ne do të gjejmë. Është loj me pantomima. Shu që nuk e di, shpresoj të gjithë, diçka. Po, diçka e thjesht. Roland, si jemi vizatime, se unë jam out. Katastrofja. Oke, okay. Që në kemi bashkë. Unë edhe në shkrimin, si jam mirë leve vizatimin. Edhe këtu bashkojnë me ty, se mas kuptohet asë gjë, besoj, unë të shikoj. Të shi, më mbjen që me e ba sama, këtë që ju mësë të kuptohet. Pikërish, do më thënë shumë të sama mirë, se të... Në fakt, logikisht të ashtu. Asja kam ide. Jam shumë kurioze ta di se çfarë po bën. Kush do ta gjeje para, unë apo ti? Apo asnjëra? Unë them asnjëra. Kjo e fundit bëdoj unë. Unë thash, nuk jam e mirë në vizatime, po shohim një herë. Katastrofë. Inshallah nuk na shikon zysha që na ka dhënë lëndën e vizatimit. Atë shpretojmë të gjithë. Ndërkohë ndjehem emocionuar. Emocionuar se çfarë zgjat Landi. Emocionuar të dalë para. Do të fitoj pikë. Dua të fitoj. Rolandi tha që nuk di të vizatoj, po siç duket po shkrin një talent aty të përsosur, të papastër. Me sa duket diella ne po i zbulojmë talentin e fshehtë apo jo? Jo, vizatimi shon ka njëherë se e deklaroi publikisht. Sa për të krijuar një ide, nuk e duam kështu të përsosur. Ka shikojmë një kafshë. Na vani një ditë. Një ditë. Ta shikojmë ne pastaj nga kamera. Ku dio? Okej, diçka tjetër nga kamera. Do ta shih, do ta shih. 3-2-1, 3-2-1. Një gomar. Po, duhet të shikoj unë të sjell dhe nga diella. Jo, gomar, mushk, lop, të gjitha bashk. Ka shumë nga kamar të shi? Po. E ka gjetur dia mira Roland? Kal? Jo, kal nuk është, kjo është gomar, po. Në fakt nuk e, nuk është të mam gomar, është qenë. Da, që... E sa ju pas kam gjetur... Në katër koma. Sa ju pas ke afruar, moj dhja mira. Po me katër gëmë nga kontekstit të kash vë. Ke të thosë fitova, e? Po, ke fitua edhe një dhja mira. Po, ta një kam rrë dhe nun. E heq. Po, po, qenë. Lejtën? Se i një mësu ju. A ne do shikoj, do fitoj unë, se dhja mira humbe. Të shë me bëdë, shë i kafsh me dy, apo me katër koma? Po, që të duash të ndonjë objekt, ndonjë lejtën. Mos e mbajmë hapur. Po. Ba, ba. Gjithsesi unë që kam njëshe për gjetjen e kafshëve që shtë të them. Në
duke se Rolandi do mbaj me hatër nga që i thash në përbunën të arsmës. Këtu mbaj e kontekstin. Në duke se po bën një piktur. Plot, një tablot. Pak më të malë të shumë. Mosval po bën studion të? Apo asuva? Nuk që në kërë që i kreqë në vizatin, jo. Po tashi... Arola? Dhe se se do t'jetë ma fjesë për ju? Për të duja një loj. Jo, që ta një kam radhe në unë. A, okej. Do t'fitoj se do t'fitoj. Êshtë një vark, apo jo? Vark, vark, vark. Me ndohet herë që është të shumë... Po, vark me lopat dhe në një liqen. Shiko, e gjeta, e gjeta. Po si që... E gjeta. Me një, për momenti me ndohet që është instrumenti, si quet... Bateria. Pikërisht. Roland, nuk qënë ka skeq? Nuk fullet ajo pjesa instrumenta. Nuk qënë ka ka skeq, sa e bërë? Me nëm, me nëm. Nuk ishe loje vështira, po jo? Ja, ja. Ndërko që besoj, këtë eksperiencë, të këtë ndjesi ndanë dhe me gocët, apo jo, sepse shpesh herë kjo pjesa detyra, si do mos tani që kanë qënë online, një angazhim, një stres i dy fisht, apo jo, Roland? Po jetë piktura, vajsa e vogël ka, vjenë pak dora për piktura. Nësa e madhja jo. Madhja, po të thurë që krejtë si babi. Fakti që i prodhën truni i vetëm muzikë, edhe në për shpi, kur... Më thotë, vetëm dojë ba vokalica, vetëm të i knu, vetëm se e thashë, vetëm të të muzika ka mashëm. Cila është kënga preferuar e vajzës tënde që e këndon gjithë gjithë kohës? Se është e kënga preferenës, zakonisht të dojmë të kënga të fëmijëve, kënga të festivalëve. Ndërko? Ashtë i kënga që e preferën ma te për, është aja e a Grën Berishës e ka këndu dikur. Under, under... Qënë ka me të tjetërën. Jepë, nga që faktikisht e rejë unë, ka rrasë që jetë me nga i herë. Edhe nusës temi. Për qënë si kanga, dhe detyrimisht edhe fëmija infektohet. E ku ka me për e gjithë një nga të preferuarat e mija. E ku këndohet një familje të plot, besoj që atmosfera është edhe më e këndshme. Artistët, sidomos këngëtarë, gjithmonë, kur dalin në skenë, ka të hovim, po pjesën të bukra më kanë thënë që ju i keni në prapa skenë. Për shambo, parësisht se me pjesën e këtyre oraleve dhe që si dhe mos të rastet familjarë jam shumë korrekt, jam i regullt, a ka pasur ndo një rast ose në thojza, incidenti vogël që mund të kënë dollur, ose ndo një vënesë avioni, ose diçka e tjil, ose ndo një vënesë në dasë, ose nga di... Shumë, ndo një herë artistët nga trojnë emrin e nusës ose të dhëndri, diçka e tjil, ka pasur? Ka, plot. Plot, të? Ka, plot. Në ndaj disa mene? Po mirë, ndodhë që, po, faktë që nga trojnë emrat. Më më rastis shpesher që i marrë emrat patën kërë familjarëve, kemë rastis familjes, motorës, dhajtë, zakonisht në përpërthin e shkode si i aprikojnë shumë. Qyteti ma pak, por të që ka dalë, do të thotë trendi edhe në qytet, edhe kuda, që të pakën për kantari, përveç që i do të këndojnë, bërë një farë për shëndetit, sepse si kur i shkonë, si kur ka lezatë. Ka ndohë shpesher që kantari i ka thyrë një gabum, një gabum, por do të thotë një që nuk ka pas shumë informacion përse e bërë, do të thotë e ka përsi ka armen nusja, për shumë. Mjë pa e ka marrë për nusën e për dzojën e shpisi, jo për nusën që i marrë të rrë. Edhe ka nga trurë, edhe ka në fillu shme biles të i këdu nusës, a dinë se po të këndojmë armen nusës shpisa. Ose rase tjera ka pas, plot ka problem me tekniken, ka problem me njerëzit, ka problem që të rhegu në ata kabojt, ka loj skenash faktikisht, atin po. Nga më të nëshmet, ta shi në një spon vjevo, përgjësisht ndollin këta janë aksidentit, me përshëndetjet, ka rase që binë përshëndetje me listë, kështu që vetëm kërë i halë i sy, edhe i thamë nuk shko shkruje lej herë, formular, ose i bje i reduktoj i pak vrajgjët, lej lej. Roland, kjo për ju, sepse nuk do të mbajmë shumë gjatë, sepse do nga kryoj atmosferë, sante, artistët kanë pasu një për ju reflektimi, do kemi diçka të re në vitin që po vjena, po? Ti jemi sinqert, jo të re, kam projekte, do të thotë, në punë e sipër, por nuk është e janë kankë të reja, prolime të reja, po kankë të një gjumë janë, por do t'i saj në stilin të më, besoj se po, do kemë. Kjo është një ekskluzivitet për Aron Fejstash. Ndërko, në këto familjen e kankëve përfaroj të quaj që ke kryua dhe rita një mbetën, do njëra më e specifikuar, më e veçanta për Ulanin, apo nuk i ndanë? Po s'kam si ti ndaj, se faktikisht ti e the vetë edhe në fjellim të emisore, unë jem marrë edhe me muzik ledi, kërë. Absolutisht. E më angazhuat në motion, kërë isha majrije, ma adolescente. Dhe thotë, i kam prejtë gjitha linjët e muzikës dheri farmase.
edhe nuk ka se mund t'i ndaj shumë, por fakti që ne jena më shumë të angazhujmë të muzika populore, dhe thot, këtu jena fokusu ma shumë në të do. Por përgjithisht në gjitha rrimat nuk ka se kam dhe, përgjithisht me përgjithen gjitha. E ndërkohë, përpara se të kalojmë te atmosfera e bukur, se kush tjetër përveç vokalit të mrekullueshëm, të dëftuarit që kemi sonte, të cilin të falenderojmë, të kemi marrë kohë një natë mjaft rëndësishme. Faleminderit. Të jemi falendëruar se dy fish, sepse momentet sidomos ndërkohë, ndoshta kemi pasur fatin pak në media që do për ju kemi gjetur pak më lirshëm se vitet të tjera. Një urim për këtë duash ti, ta kesh kujtim edhe nga studioja jon. Atëherë. I herë unë gjithë gjithë popullin, gjithë shkodrën, gjithë që viti që vjen tjetë sa më e mirë, mos të kemi tjilë probleme si që ishte 2020. Familjen time e përshëndes shumë, ju për emisionin, urej që të keni sa më shumë sukses edhe transmitime tjila. Këtë ju në të shi? Gjithë një vitë sa më marë për gjithë. Falenderojmë shumë. E ndërko, ju në shtëpin të uaj që ndroni për sërin ne, pse jo, ndoshta në këtë moment të popini, po gëzoni, e ku ka më bukur që edhe të kërceni. Pandaj shijoni edhe ju. Po vine
mbrëm nuk e re e din veç. Bosh një punë me bëndet. Vjen nga dalti si flad mali. Nuk flet nuk të një e zani. Dy minuta puth janë sjat. Por pas gjumë më shkone një nat. Vjen nga dalti si flad mali. Nuk flet nuk të një e zani. Dy minuta puth janë sjat. Por pas gjumë më shkone një nat. Emocione, mbushur me surpriza dhe dal ga dal kemi ardhur drejt minutave të fundit edhe vetëm pak kohë na ndaj nga momenti i ndërrimit të viteve. Po mendoni ju që surprizat kanë mbaruar këtu? Absolutisht që jo. Ata të cilët kanë punuar që në fillim të dhjetorit, janë djemë të cilët punojnë vazhdimisht, janë pikërisht dy teknikët e kultit që në këtë momente ju pret një surprizë. Shikoni pas shuna. Ju do në park. Marvin dhe Gjoka, jemi shumë falenderues për minuta që na keni dhuruar, apo jo? E vërtet, absolutisht e vërtet. Nuk janë vetëm Marvin Maka dhe Gjok Vece, ata që kanë punuar pa fund si teknik pulti dhe janë lodhur gjatë këti transmitimi maraton që ne kemi pasur për plot net, por nuk janë qënë vetëm ato net në cila ato na kanë dhuruar, kanë qënë shumë e shumë të e, për këshu që një falenderimi për zemërt për ju, një falenderimi për zemërt edhe për operatorët Artur Drabeja dhe Mir Drabeja, të cilët janë lodhur shumë vërtet me ne. Një falenderim special meriton edhe montazhieri i cili ka kaluar orë e orë pa fund me ne, Nikolin Hasa, Blerta Kajosha i një tjetër falenderim, dy herë madje sepse Blerta ka realizuar edhe idenë e studios, andaj gëzuar miq, faleminderit shumë për punën tuaj, për kreativitetin maksimale dhe për dashurinë që na keni dhuruar. Por të dashur miq, unë desha të falenderoj një person të veçantë, kolegun ton dhe mikun ton Terence Pepa, i cili na ka mbështetur këto 10 ditë, personi i cili e promovon Shkodrën në mënyra nga më të ndryshme, faleminderit shumë. Gëzuar. Por unë kam rezervuar disa surpriza edhe për ju, do të filloj me të tjera. Oh. Diçka të veçantë. E kalojmë dorë me dorë? Po. Dhe ndërkohë, mund ta ndezësh? Mira si vale tanto bene, buon anno nuovo.
ti e me mënyrën në botë, gëzuar festat. E dezë dila i gëzuar festat, po të që një dezë jam një mëkë. Dezë të urojnë nga Greqia, gëzuar Krishtlindjet dhe vitin e ri. Nga Anita dhe Geraldoja të duam shumë. Saka pame. Ciao Dia, ti voglio buone feste, ti voglio tantissimo bene, ti do shumë. Amore Zia! Janë emocione shumë të bukura këto që ne po përjetojmë, është nata e fund vitit edhe duam që të lumturojmë edhe ne që kemi qënë pjesë e mbrëmjeve tuaja. Sigurisht, na merret edhe goja, të gjithve ne së bashku. Nuk e di kush ka qënë, ajo që më ka mujtë do t'i realizoj. Në fakt, janë njipër dhe mbesat e misi që kuptuat dhe ju, po janë shmërëndam në përbot, dhe ishte ndër mesajët e urimet më të bukura që ka mandë njërë. Ju falenderoj e zakonisht shumë. Po më dritë dhe zërë. Faleminderit shumë. Mbetemi në këtë situatë lotësh, dashurie pa fund, sepse kemi një tjetër surprizë? Po, do të vazhdoj me syrin, po i marr të gjithë me rallë. Të lutem. Na duhet. Po. Okej. Okay. Diat kemi thënë që nuk duam çaj, se nuk. Un jam babagjyshi juaj sonte. Faleminderit shumë. Po syri ka ngelë. Mund të vazhdosh. Nuk ndonë shumë shpesh. Dhe syri e din shumë mirë. Ama për ty kisha bëjë jo video. Po ti e din që kisha bëjë gjithë qa. Gjithë mund ki ken një nëra se djemë që ki pas qef me dole jotja. Por nështë e kje gjotë ka një mu në gjonët që i të botë tash. Edhe shpresaj shumë që një mu në gjonët që kime botë ti prapë më shumë. Për vidin tanë edhe për jetën tonë. Sepse si që duket jetojit në hapat i duhun edhe mu më bëjt qefi shumë edhe kisha do shumë me kanë aty me duar trukit për gjona që i të bo për arritjet që i të që i të bo ti edhe një nër gjona që më bëjt peng edhe ti e din ashtë halon nuk i ki parvanin edhe shpresaj shumë që do qifena edhe kena mu knaq. Du shumë, puthejmë shumë, edhe jenë shumë special, shumë suksese. Ja, duam parti, ja. No. E di që ishte diçka që nuk e prisje. A kjo ishte gjëja. Ju betohem në Zot, ju betohem në Zot që ishte... Ose on nuk resh do të që shikoj me këtë video. Tani po kam frikun. Të duam syre. Është mami, babi dhe modra qërë këtu. Okej, okay. Atëherë më të mi thonë dy fjallë, jam shumë i përlotur. Pa tjetër. Jam si me pas hindli qaj, tash. Vajza shumë falimderës, ju beton në zot që ishte që funit, që kisha manu që du... Do shia sante, do bëja sante, ishte që... Qaj, ishte që funit, në jetë. Si thot populli, kisha me deke, këtë gjatë kisha me ditë. Po unë ju premtova që unë do t'ju bëjtë gjithë vetë qajnë. Ose t'isha që po qajnë dhe vetë. Këto janë, për mu janë gjithë shka, këto personat që sa po unë pashë janë gjithë shka, është dhe gjithë bota janë. Eksistenca e më është për hirta cilë. Në fakt, është shumë e vështirë të marrë situatën në dorë, bazë gjithë tyre emocioneve, ne një njërës të ekranit, por pas kësaj kemë emocione, qajnë, vërtasim,
Do njëherë ndoshta edhe pa drejt, por malli për ata që janë larg gjithmonë, sidomos në këtë situatë është gjithmonë edhe më i vështirë. No ai la. Oh, rrethi jot, okay, shumë. Rrethi jot është aq i ngushtë, por kryesisht me personazhe po quaj, të kraut femra, të cilat ty të mbështesin fort. Edhe ke deklaruar shumë herë dhe në media, po ndri dhe zëri mua, që janë persona të cilët ti nuk do ishe. Kjo që je fata persona. Unë mbaj diçka në duar, edhe them që do të lexosh. Mua po ndri dhe në duar. Hej, motër dhe shpirtit. Po ta shkruajm kartolinën e festave kësaj here ndryshe, me nevojën me than ton bot sa me fatjena që të kena. Faleminderit Zotit që kena mbështet krytë në një tjetra si kena bërë gjithmonë. E qeshona. A më ndihmon? Po të ndihmon. E ka vështirë si. Kryte njëra tjetra si kena ba gjithmon, e qeshuna, e amla, e qmenuna, unikja, Noela jem. Gëzuar e zemrët të gëzoft, jo veç në ditë festash. Gëzuar dit linjen, Santa Clausia. S'kam besu kur të baba gjyshi, se na kena motërën më të mirë në vot. T'kena pas ty që ka batë pa mujton, me pa ftyrat tona gjithmon qeshuna, e mos me në mungu asisam. Faleminderit që më ke dhuru dashnin, këshillat e përkrahjen në çdo hap tjetës. Si që kam thanë gjithmonë, e si pa frikë drejtarme se e di që gjithmonë ty kam me të pasë në këra. Me qëra fjala dhe ardhmja, e ardhmja nuk e ka venohë sa lartë që adon me kenë, por ka me kenë personi ma fatlum për tezën që ka. Që qyshtesh ka fillu me elastu. Nuk e të bërtise. Ma në jonë që gjithmonë thosha i shala nuk të në gjërë. Shala në gjërë t'i flitë, që merë në që je. Por kam fillu me ndryshu me një të pasa shkaft inteligente a shmotra jeme. Gëzure krishninjit të dona shumë, por shumë fart. Familia jote. Unë flasë shumë. Edhe gjithmonë më vend duke, ka i herë si të mirë e ka i herë si të metë. Po sot nuk di që me thanë, për vetë se jam shumë me fatë që jo kam, edhe ju du shumë fortë. Tesh, e marrin situatë ndorë. Unë nuk du surpriza. Sepse, ajo që në vëbëtonë dhe me kjo, ka me kjo i tesh. Është një letër. Edhe që se ka shumë shtirë dhe qaj, se qanë fjellë. Edhe... Sëmë se dush me lëtë zutit, sepse e di që rëmë nuk mundë. Okej. Motra jame, ti nuk e pretë që surpriza jote t'je monë, ama jam ma lumë të nënvot që jam arsyja vës sheshjes tane. Ashtë fund vit edhe angazhimet në bajnë të mos shihemi shumë, për të mendoj shumë dhe mendoj shumë qëfar dhuratet me të baty që e dhurat për të ta ne. Dia, në veçlin e kena besu atë shumë të baba gjyshi, por sot nuk besoj sa është dikur që më të nasjal si dhurat këtë që kemi ne. Prezenca jote mjaftan që të dihem e plotësume. Ky vit ishte shumë i vështirë për të gjithë, por ti arritet kesh suksese, të realizosh andrat tuja, zbukurosh mëngjeset e shkodranve me atë buzëqeshjen të amel që ke, ta manë si ajo rezja dilit që gjenë rrugën mes reve. E suksese tuja mu ma mushin shpirtin plot. Të roj një vit plot arritje e të bukur ashtu si që je dhe ti, një vit me dil, me dashuri e me lumëturi. Të dënë fort acarusja jote. Unë jam po fjallë, është personi që përri mënë më të sërën shumë, pa ma e du ma shumë se asë kërë kanë tjetër.
Faleminderit ton, veçim kon night offer. Jam po vjen lutem mbyll në sombër. Okej. E mbyllim, po e marrim situatën në duar, pavarësisht se ka qenë një emocion jashtëzakonisht i veçantë për gjithë ne. Faleminderit gjithëve. Dia mira, ke për gjithëve çaj dhe në fund ta takon të aty çaj, por surpriza ka qenë edhe për një person të veçantë ose për tre vajza, ato të cilat janë kujdesur që në startim të këtij emisioni është pikërisht Salon Beautiful Lili, Vjollca dhe Kristi, të cilat nga videoja që po shikoni në këto momente janë surprizuar edhe ato, normalisht në emër të vajzave të Aron Festave, diçka simbolike nga ana jonë ishte, por ju shprehim mirënjohje dhe falënderim për gjitha këtë përkushtim që na keni qëndruar deri në orët e vona të natës. Ka vetur kush pa u qanë? Jo, vetur besoj kush pa qanë. Nuk besoj që kam bërë dhe shkodraq ku në shepa qanë. Të nëndjeni, por tham t'i lëm të gjithë lotët në këtë vit. E vitin tjetër ta nisim gëzuar, kështu bashk, me dashuri shumë të madhe, e me, se jo, me kujtime shumë të bukra për t'i treguar, fund vitin e ardhshëm. Absolutisht që po, por besoj që falënderime meritojnë edhe ata të cilët na kanë qëndruar besnike, konkretisht në natën e sotme, që na kanë zbukuruar tema, se është pikërisht Holta Ramadanit, të cilin e falënderoj për fustanat, ndërkohë se ndërsa unë dua të bëj një falënderim shumë veçantë në fakt për butik Berdicën dhe për Gysin veçanërisht, i cili është kujdes ekstremisht shumë për lugët e mia gjatë gjithë këtyre natëve. Një djalë i cili u merr edhe me detajet ashtu si ju goca e dini që jam shumë alergjik, jam shumë alergjik. Kështu që për butikun më të mirë duhet bëj pak reklam, të bëj pak reklam. Duhet, duhet. Ne pak se kaluam në natën e ndërrimit viteve në momente. Butikun në Shkodër e gjeni mund të qendër të Parucës, butik Berdica. Ndërkohë, e mbyllim me gëzuar dhe një falënderim të përgjithshëm për të gjithë ata të cilët kanë qëtuar besnik, janë kujdesur e konkretisht Star Plus, të cilin na dha mundësinë që të ishim ne të katërt në këtë Aron Festash. Edhe pak na ndajnë pikërisht nga momenti dhe mua s'më bëtë gjë tjetër t'ju them faleminderit që isha në mesin tuaj. Faleminderit Cecilit për jush, në emër të Star Plus, gëzuar festat. Një vit të mbar. Ky emision mundësohet nga